apo diplomuar në degë të ndryshme, sot është një pagë shumë e mirë call centeri. Dhe ajo që unë po pyes prandaj thash, por kjo që nga komplet gjë ndryshe, domethënë është ndryshe nga standardi. Ofron direkt produktin e vet, jo produktin e të tjerëve. Domethënë dhe kjo është gjë është diçka komplet tjetër. Për të rinjtë është një mundësi shumë e mirë edhe për të afruar me tregun e punës, sidomos ato që punojnë për herë të parë, apo pra është një amortizator i mirë social ndërmjetës midis një karriere që një njeri ndërron pas studimeve, po ndërkohë fillon edhe njihet me objektivat, njihet me punën, me jetën reale. Më kupton se kur del nga bankat e shkollës ka shumë domethënë një ori teorike. Ka një ori teorike, po nuk i praktikon, nuk ashtu do të ka edhe në fakt un kur kam mbaruar biokimin, që kam mbaruar ëndra ime që punoja në mjeke laboratori për analizat, por nuk arrita dot ta merresha me këtë profesion për shkak sepse u futa politik. Se di si do ishte më mirë? Do ishte më mirë ashtu apo kështu? Por ose për shumë mësues të gjimnazi për lëndën e biologjisë dhe të kimisë. Dhe ajo që më bën përshtypje është vërtet ti merr një prioritet në degët e universitetit, por kur mbaron universitetin prapë i pa qartë se ku janë hapat e tua që do të hedhësh. Ndoshta kjo është edhe një gjë e mirë, ne prandaj kemi edhe kjo pjesa e programit aty që mëso dhe fito, që ndërkohë që mund të jesh edhe në shkollë, por edhe punon dhe të krijon një lloj hapësire edhe për të qartësuar idetë të tua për të vazhduar nesër. Sektori jon ka një të mirë që njerëzit mësojnë të punojnë për një objektiv. Pra të gjithë njerëzit këtu kanë një pak bazë, por të gjithë kanë edhe një pjesë premio mujore në bazë të rezultateve dhe e din shumë mirë cilat janë objektivet mujore dhe si mund të punojnë për të realizuar ato. Pra fillojnë edhe trajnohen me një koncept, domethënë më modern të punës, pra që punohet për të arritur një objektiv, nuk punohet thjesht për me marrë rrogën. Jo, pra janë me një plan, pra me objektiva. Nga një herë ne mungesa e objektiva dhe e planeve nga ka bërë që jo të vetëm të rrimë në vënd, po dhe të këthe e me mbratë. Me që... Këto janë sistemi të gjithë. Pandemia ju dëmtoj? Apo bën nga shpia? Në botën tonë, dhe më thonë të pjesa e sigurimeve dhe kredive që janë produktet kryesore që ne ndjekim, nuk nga kanë dëtuar shumë, sepse siguracionin e makinës ka pandemia, po s'ka pandemi, do t'a presë së dëvit. Te kredia kanë dikuar pak, ndoshta, për këtë tregu italian gjithmonë, por jo, dhe më thonë, ne përkërkojmë akoma njerës për momentin. Përkërkojmë njerës për në punë? Jemi në fazë rekrutimesh. Ja për shumë, Në gjesë, a mund të mësë jarë është pak? Tishë për, se po e kuptoj që punon me kompjuter nuk është me mikrofon, sër. Ideja e call centerit edhe është... Konsulentët shikojnë gjëmë gjesë praktikat që i vinë, pra njerës që aplikojnë për kredi, në këtë katë jemi të konsulentët e kredis, njerës që aplikojnë për kredi, shikojnë praktikat në gjesë dhe telefonën njerëzit pasaj për të mbyllur konsulencën, për të parë nëse një person i ka parametrat për të financuar. Ka për të ndimuar. Për të ndimuar dhe nëse i ka parametrat për të financuar, atëherë ne drejtojmë drejt një banke që ai mund të ketë zgjedhur tek website-i jon, ose një banke që konsulenti ynë mund t'i sugjerojë. Më fal, ju e keni mbaruar shkollë? Po. Për çfarë keni mbaruar? Për sa? Anglisht. Anglisht. Këtu në Tiranë? Po. Nga jeni? Unë me Verien nga Puka. Nga Puka, no. Jeton në Tiranë, jeton me shpi me qëra. Jo, jam me familje. Jemi familje, prej vitesh. Shumë mirë. Mirë, faleminderit. A mund t'ja jap një... Po, pa tjetë, faleminderit. Ledzojnë, jam 5 prioritetet tona, po ju pëlqeu, na votoni. Eneja është një nga djemë të IT-s. Përshëndetje, Eneja, si e? Në procesin teknik, dhe më thonë për nevoja që kanë katet edhe konsulentet. Është punoj si jënë, dhe më thonë, i vjetër dhe... Mua një gjë më ka vërë për shtypje, sepse IT-a është, kam kuptuar që do është e kam gabim, po IQ-ja e të rinjve tanë është cikë bëjë lartë sësa tjerve, sepse në IT ne jemi gogjat, pavarësisht se sistemet tonë arsimore nuk e kanë të zhvilluar fare. Sistemet në IT-së janë shumë të avancuar. Dhe Bashkimi Europian në një grupë kërkesa që kishin kërkone rrët 600.000 IT, pra në deri në vidin 2025, diçka e tjilë. Dhe ishte një nga mënyra që mund t'ishte një outsource që mund t'kryonim ne si Shqipëri për IT në Shqipëri dhe që kryon të mundësi në punësimit edhe të mirë paguar, por nuk e di se sa jeni t'informuar ju për të gjithë, përndoshta kjo ngellet në një fazë të dytë. Ja, nuk e di, këtu ke mbaruar në Tiranë ke Universitetit Tiranës. Kjo të më faqë të mbaruar kemë të me zëtare. Me zëtare. Ku ke mbaruar? Bërë
5 vjet. 5 vjet. Do të thonë që ku ke filluar? Dhe e morëm me direkt. Direkt po. Mirë. Mirë. Po kjo jap një flet palosje. Faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit. Kalojmë këtu po. Edhe kështu se sot një shit, nga shumë edhe ftohtë, po edhe këtu po e njëjta gjë, konsulencë bank, për bankat për kredit, ëh? Ku jemi te pjesa gjithmonë ke pjesa sektorit të konsulencës kredive, domethënë. Telefonojnë klientët tonë që kanë shprehur një interes. I marrim me telefon, direkt te telefon. Po, po. Edhe shikojnë parametrat, kjo është procedura që ne bëjmë. Për disa banka merremi ne komplet me praktikën, pra me iterin e procedurës, pra na i sjellin ne dokumentat, i karikojmë tek sistemi etj etj etj. Për disa banka të tjerë më tradicionale, pastaj fiksojmë takim në filial. Angela është supervizoria, domethënë. Angela e sektorit. Po. Ecën një çik punë Angela apo? Ju direkt me Italinë, ose po shkoj që të dëgjoj. Sa mos e shqetësojmë se nga që po flet italisht. Nuk dëgjon nga kufet është problem, por po ka ecur shumë mirë edhe kompanitë nuk e kemi ndjerë, pastaj po të kërkojmë. Pagesat me kompanitë italiane janë korrekte, janë të rregullta, se në një farë mënyrë kjo është puna e industrisë. Në rastin ton po, sepse ne kemi partner që janë domethënë kompani sigurimesh, domethënë nuk diskutohet. Në rastin ton. E jemi të qetë këtë pjesë. Juve akoma më të qetë, po se keni Lorenzo. Shkojmë po ashtu andi nga? Po. Apo do ecim te? Po, si të. Se janë edhe sot e kemi. Ujë pas një të zonja. Gjithë një lojë, do thonë, e një të gjë. Punojnë, si jeni, mirë si kaluat. Jeni lovë një qikë? Nga pak, në gënojë të Bëj një pytje, kur ti e shikon këtë, të më thënë, zakonisht ti punon me faqen e kompjuter që të vjenë, dhe pas taj telefonon, të dëmton të kësut, se do mbrasi Lorenzo që bëj shumë pytje. Unë i farë mënyre, unë nga që lodhen për vetën me telefon, për shumë kjo dora i në qik nga, se ne një të punë kemi telefonin, ju keni kompjuterin. Ma jo, personalisht, jo. Dherë ta një mirë. Sa ko keni që punon e këtë? Në strukturën faqin e 7 vite, se prej shtetit 5 vite, i bëjnë 31 marë. 13 vjetë. Êshtë nga përmesit tona, më të vjetra dhe më të besnike, në të dhe më të mirë, në përbyshim. Keni të mija, apo? Ja, jam single. Je single. Lumë të vjetë. E shion jetën. Po. Në shumë. Qa keni mbaruar juve? Unë kam mbaruar për anglisht. Anglisht? Për më shvetë. Nuk keni dhe nasë një mësim. Kam dhënë, bëra dhe provimin e portalit, por normalisht është rroga që... është nuk, është pa për, nuk ja blanë. Ti jam më mirë me rrogën. Po ta jap një, ne kemi këtu një program edhe për arsimin, me që se ke marrë pjesë në portal dhe nuk të lëvërdis, ku kemi si mund të rrisim pagat e mësuzve. Po, ka tjetë. Po, në që se ti jam më mirë këtu... Unë nga të të shumë. Mirë, faleminderit. Të faleminderit. Dhe na falni që shkëputëm. Hajde, ecim ikim kë. Ej, po, do të thotë se ju të huaja. Tani tash e kemi të mos ai më, nuk ka më ecim këtu. Arsimi është i lartë shumë. Si je? Mirë, si kalon? Çfarë bën? Mirë. Si jeni? Së bashku të akuma, si jeni mirë? Si jeni mirë? Si jeni mirë? Si jeni? Si jeni? Si jeni? Mirë? Okej. Unë kam për herë të parë që hynë në një qendër të tillë, dhe kemi shumë miq që kanë call center, por kjo nuk ishte në kuadrin e call centerit, dhe kisha dëgjuar që është diçka e tillë, por nganjëherë njerëzit edhe duhet të shikojnë gjërat, të prekin me dorë. Dhe faktikisht është një hapësirë që ndoshta mund të krijojë mundësinë e punësimit dhe pak me një pak të mirë paguar, por ndoshta edhe duhet ta vrasim çikmendjen se siç kemi sjellë risi që keni sjellë ju për sa i përket
ndihmës klientëve me kredi apo shitjet e produkteve siguracioneve. Mos dalim thjesht në kuadrin e kësaj, po do dalim pak edhe më shumë edhe në kuadrin e krijimit të outsourceve që janë të domosdoshme dhe në fakt në një farë mënyre i ka India apo i kanë vendet e tjera për vendet e Bashkimit Evropian kur ne jemi vetëm gjysmëmore larg dhe mund të jenë outsource që rrisin të ardhurat tek ne, por edhe krijojnë edhe mundësi zhvillimi. Ne jemi profilizuar, ne them si Shqipëri, si shtet, në këtë sektor jemi profilizuar më shumë drejt Italisë, por shumë e drejtë ajo që thatë ju, ne duhet bëjmë shumë më shumë sepse ka dhe shumë vende të tjera të mëdha të Bashkimit Evropian dhe në Evropë që kanë nevojë për shërbime outsource. Anglia që sot përdor më shumë tregje të Indis, Pakistanit e tjerë, Spanja po ashtu përdor më shumë tregje të Amerikës Latine, Franca tregje të Magrebit pra Marok, Tunizia etj. Dhe unë mendoj që Shqipëria pse jo duhet të ketë edhe këtë mundësi që të zgjerohet më shumë, por mos folur pasaj edhe për tregun amerikan që ndoshta mund të jetë pak i vështirë për çështje orarësh, por është një treg pafund ku mund të ofrojmë shërbime. Ajo që po që në fakt që e kemi diskutuar edhe pas herë dhe që flasim edhe në aspektet tona të programeve, një nga është vërtet janë çështjet e orareve, por janë edhe çështjet e pagesave, të cilat krijojnë mundësinë e produkteve shqitjen apo përfshirjen e produkteve të cilat kanë cilësi të lartë, kanë edhe pagesë të mirë, por edhe janë të garantuara në pagesa përsa i përket kompanive që janë këtu, por edhe punojnë. Dhe nga ana tjetër është shumë më kollajshme të jetosh në Shqipëri, sepse dhe klima është shumë e mirë. Për hir të vërtetës, janë afër familjeve të tyre, por edhe janë në shërbime. Dhe është ajo që e thatë edhe ju dhe që ne e shikojmë, për të parë kjo lloj shërbimi, si që janë për shumë, nëse Zvicra jeton me sistemet bankare, ne mund të jetojmë me krijimin e hapësirave dhe networkut të IT-s, edhe sepse dhe gjithë bota tashmë po shkon drejt komunikimit virtual, teknologjisë, IT-a janë bërë, është një nga punët më të mirë paguara sot, por ne duhet ta kthejmë në eficiencë në mënyrë të tillë që të ketë garancinë e punës, por edhe cilësinë e mësimdhënies edhe të profesionalizojë me një cilësi të mirë. Në kjo është, domethënë, hapi tjetër për kompanitë në sektorin tonë është një ndihmë më e madhe nga qeveria, të themi, apo nga organet vendimarrëse. Cilat janë ndihmesat që mund të jepen në raste të tilla, Lorenzo? Në rastin ton konkret, për shembull, ne punojmë, siç e patë edhe ju, shumë të ri, që dalin nga bankat e shkollës dhe përballohen për herë të parë me biznesin. Pra një mundësi e mirë do ishte që të krijojnë disa baza ligjore, disa pushte ligjore që të ketë lehtësira për kompanitë e jone që të marrin sa më shumë njerëz, t'i trajnojnë nga e para, sepse ne nga të gjithë njerëzit që marrim vend jemi të detyruar t'i trajnojmë nga zero, sepse tash mosha mesatare është shumë e re, shumë janë në eksperiencën e parë të punës dhe nëse do kishte një bazë ligjore që do na ndihmonte më tepër tek për të qenë më të qetë edhe ne në afrimin e këtyre figurave të reja, do ishte shumë e mirë. Patjetër ne kemi ardhur këtu në 2012, me thënë drejtën kemi bërë një përkurs të mirë, kemi qenë shumë mirë deri nga viti 2016-2017. Pastaj kemi filluar të ndjejmë edhe ne pak vështirësi, domethënë shteti nuk na ka qenë po ishin, unë kam qenë jo vetëm, unë kam qenë këto 3 ditë.